Falënderimet i përkasin vetëm Allahut të madhëruar, paqja Allahut dhe bekimet e tij qofshin mbi profetin ton Muhammedin alayhis salam. Besimi në të dërguarit e Allahut të madhëruar dhe dobit frytet e tij. Allahu u dha të mira besimtarve kur dërgoi tek ata të dërguar nga mesi i tyre, që t'u lexoj argumentet e tij dhe t'i pastroj ata nga moralet e këqija. T'u mësoj atyre librin dhe urtësin, sunetin, edhe pse ata ishin më parë në humbje të qartë. Besimi në të dërguarit është prej shtyllave të besimit islam dhe një nga detyret më madhështore për besimin. Të dërguarit transmetojnë nga Allahu shpallin e ti, ata ungrenë argumentin krijesave të ti. Dërgimi i të dërguarve është prej mirësive më të mëdha ndaj krijesave të ti. Në veçanti, Muhamedi, lavdërim dhe paqja Allahut qofshin mbi të, vula e tërë profetëve dhe më i miri i të dërguarve. Besimi në dërguarit përmban besimin se Allahu i lartësuar dërgoi të çdo popull nga mesi i tyre të dërguar, që të tharas popullin e tij në adhurimin Allahut të vetëm dhe mohimin e çdo gjë që adhurohet përveç tij. Besimin se të gjithë ata janë të vërtetë, të gjithë ata e transmetuan mesazhin që Allahu u dha atyre, nuk e fshehen dhe as nuk e ndryshuan shpalljen. Besimin se thirrja e tyre është e njëjtë, të gjithë thërritën në adhurimin Allahut të vetëm. Allahu i lartësuar thot: çdo të dërguar që e kemi dërguar para teje e kemi urdhëruar që të ftojë popullin e tij, se ai cili meriton të adhurohet jam unë, më adhuroni të vetëm. Ndërsa dispozitat dhe ligjet ndryshojnë nga njëri tjetri, i lartësuar i thot: për çdo njërin prej tyre kemi caktuar ligje dhe dispozita. Besimin se kush mohon shpalljen e njërit prej tyre, është sikur të ketë mohuar të gjithë profetët. Allahu i lartësuar ka thënë: populli i Nuhut i përgjeshtroi të dërguarit. Allahu i konsideroi ata përgjeshtrues të të gjithë dërguarve, edhe pse tek ata ishte vetëm një dërguar. Besimin se Allahu i ndihmoi ata me mërkulli magjepsëse dhe argumente të dukshme. Besimin në ato që janë saktësuar prej lajmeve të tyre. Besimin se vula e të dërguarve është profeti ynë Muhamedi, lavdërimet dhe paqja Allahut qofshin mbi të, dhe nuk ka profet tjetër pas tij. Allahu i lartësuar thotë: Muhamedi nuk ishte babai i ndonjërit prej burrave tuaj, por ishte i dërguari i Allahut dhe vula e tërë profetëve. Besimin se ata, profetët të dërguarit, janë në grada të ndryshme tek Allahu, dhe më i miri i tyre është Muhamedi, lavdërimet dhe paqja Allahut qofshin mbi të. Besimi në të dërguarit ka dobi dhe frytet të mëdha. Besimi në të dërguarit ka dobi dhe frytet të mëdha. Dija se Allahu i lartësuar nga mëshira dhe përkujdesja ndaj krijesave të tij u dërgoi të dërguar të nderuar për udhëzimin e tyre. Falënderimi i Allahut të lartësuar për këtë mirësi të madhe. Dashuria, respekti dhe lavdërimi i të dërguarve siç u takon atyre, sepse ata janë të dërguarit të Allahut dhe më të zgjedhurit e robëve të tij. Dija për fuqinë e Allahut të lartësuar dhe se i zjedh disa për krijesave të ti dhe i ngre disa mbi disa të tjerë. Gjithashtu, të kapemi fort pas asaj me të cilën erdhën ata, ajo është rruga që të dërgon në lumturin e kësaj bote dhe botës tjetër. Allahu na bëft prej atyre që arrin këtë lumturi.